Babadim. Domethënë ajo bash babadim. Mora ka qenë edhe babadim. Unë më alë menkure këmë lintarën, domethënë as nuk na ka ra me u taku, po ma ka dërgu një dhurat, gjësësi, për mes krejti tërkuj, që veç gjësësi duhet me pas dhurat. Më ka bërë shumë përshtypje, se me të vërtet, ma ndi këmë dëgju prej njerëzve që ka qenë shumë edhe zëmërgjojnë. Ka qenë, ka qenë. Aty nuk i përngjojë, as pak. Jo që jam dorë shtrënguar, po shumë her ju ka keqë përdor ajo, edhe kom vendos, i kise vapit e mos hynë gjuna, thojnë, kom vendos ma pak, se ju ka keqë përdor shumë her, e kanë, njerëzit kanë tendencë të na me marë zemërgjërsin për dopsi, me marë mirësielin për dopsi, e tjera, e tjera, është i farë tendencë të na, edhe i komikë. Po të kuptoj, shumë shpesh, për shambull edhe nëse nalim edhe i këqyrim, fatet e njerëzve që kanë fillu karierë shumë herët edhe në Hollywood, pak për i ty në kanë ditë me e majtë për kodë gjatë. Do me thonë, fatë mirësisht kemi edhe shembuj që qysh prej moshës 5 vjeqare kanë fillu edhe sa të vazhdojnë më konë, ndoshta idhujt ma të mdhaj tonët, të publikut në përgjithsi, edhe tja ki dalë me që një ndërta që me të vërtet është e admirushme. Po të regëm që ajo periuda që pëthu kur jekone vogël, ke qene vogël, se ki ditë sa është e fështirë, se ki njoftë rrugën. Kur e ki kuptu që, wow, unë jam e famshme, kokëna e famshme, njerët kanë dashë veç me të pas, ofër, kur ke njësë me një që ti je ndryshe? Dhe që shka bu muni? Po besoj dikun, në duket ka, faktikisht ka mosha 14 vjeqare, një aktori madhë, e asaj kohem, ka pason, tha, apelen këtë sport, tha, se nuk ka për ty, tha, ke qenë kaktore për fmi, tha, nuk je mo për... Atu e kom kuptu, nuk, natyrisht, se kom marë, nuk e kom marë ofër zemërës kritikën, se mu dokë shumë palidhje, edhe pëse shumë e re, mu dokë që nuk ka drejt, për e kom kuptu atë presionin e famës. Aty kom fillu, dikon 14 vjeqare, ndoshta 15 kom ujtë me qenë, kom njës me e kuptu sa rezikshme mundet me qenë fama nëse nuk din të ime menagju vetën, besa dhe famën. Shumë e rezikshme mund tjetë, sepse të thehesh emotivisht, se mos të flasim për rastet bullizimit e këto që tash jenë shumë në mod me o diskutu, këto i kom pasë në baza ditore, edhe i kom pasë unë thëmë nivel shtetror. Jo vësh lokal qëto. Jo lokal qëpar. Ajo ka qenë normale, me të nalë policia, lidhje, pa lidhje, pse ja Adelina Ismaili, tjera, tjera, po faqet parat të revistave, të gazetave, me qeni bullizum, që ato gjithmon bëjshë ako, thëmë, nivel shtetnor. Aty e kom pasa rezikshme është fama nëse nuk din me menagju vetë vetën, sjele tua, jetën tone, privatitetin tënë. E gjithmon kom qenë pra asaj me mbrojt privatitetin prej famës, edhe pse gati e pa mundun. Në Kosovë venë i vogël, gjithë njëhemi, gjithë e kemi dikon kusherin, gjithë të cepë të Kosovës e ki dikon në familje, edhe ata deportojnë të te, ma ndej deportojnë e tjertë e tjertë, për ka qenë shumë e rancishme me urujtë prej këtyne gjanave, shumë shpesh herë e thamë në thojza, kom hynë gjëna, nuk kom shku në darsma familjare, nuk kom shku në synetia familjare, vazhdojtë të mos e bëj, përshkak saksisht kësaj, sepse nuk e disha si qka po më pretë. Nuk e më ka vjen një moment kur nuk të shikojnë mos si person, po si brand, dhe kjo, nëse nuk din ti me menagjuat brand, atërë është shumë e rezikshme, jemi dëshmitarë që ka ndodhë për shambull me Britney Spearsin, edhe pse nuk mund të krahasojmë Kosovën me Amerikë, po shlajfit bre. Po, më përkuptaj. Po të regëm, i përmene, du me thonë faqet e parat gazetave, sot për shumë ftyra publike, po edhe për jo ftyra publike, vazhden më konë shumë ma e shprejhun kjo, si gjithë kush e ka mundësin me folë, gjithë kush e ka mundësin me të kritiku, atë unajt e shpia, nështë a i ka punë dhe veta, pus, dhe të hajta bëja dhe dikon më një keq, e tjerë, e tjerë, dhe po ka njerës të cilë të ndikon kjo, edhe ka njëherë i demotivon, ka njerës, ndoshta që edhe pikrisht e kape dhe një farinati, tregon për gjatë viteve, qysh ka rjedh kjo të tisaje, sa je prek në shta najherë prej komenteve, që së të kam bo më një mirë, ose sa të kam fuqizua të halo ma shumë, sepse në ashtë ta ponis nga për i vetës, kur për ta bëj këtë pytje, se
Unë për personalisht i kum kalu në fazat ndryshme, ka pas momente kur më kanë qitë për toke. Po. Jëm një komplet lost e humbun. Ka pas momente kur kum kesh, ka momente tash jam me vaksinu me komplet në të aspekt, du më dhoni mund. A nuk kemi të gjithë. Po të regom me ty, për gjatë krejtë të një viteve dhe ndryshimeve tona, si qenje sociale, e si raporte, si zhvillim edhe i teknologjisë. Qysh i ki përjetu ti, qysh i ki kalu krejt këto faza? Qës janë të lirë? Unë e kom një fat të madhë njët, e kom valin, e kom një burë, zdia gudzoj me thonë, mësë po ma marim për jo modesti, po fundi-fundit lëtë e marim që shtonë. Kajtë e mira gjithë duhet më thonë. Duhet më thonë. E kom një burë që edhe nimi herë me jetu, prape kisha zgjithë, se e du shumë. Ajo është shumë imunë në këto gjana. Gja që më ka ndihmu mu shumë. Sëpse shumica e njerëzve negativ e din që të une nuk mujnë me dëpërtu. Skanë mujtë. Edhe e thaj ati, dë vakcinu me jemi, nuk kanë mujtë me dëpërtu asë me komente, asë kur gjë. Une komente në shosi biznis. Nëse ka shumë mirë i ki punë, nëse s'ka, nuk i ki mirë punë, puno edhe pak. Ashtu, të sështë kamerët, po. Po, është, në këtë shekull, të Instagramit, të Facebookut, të TikTokut, të Snapchatit, është biznis, komenti është biznis. Gjithka, fatkeqësisht, ne jetojmë në një vend ku është kapitalizmi ekstrem edhe gjithka ka kalu në duar të tregtis. Qfar tregti e është, nuk e di. Edhe i kom, kur njët nuk i kom marë ofër zemrës. Ndoshta një herë, kur kom qenë fmi, më ka pas ofendu një gazetar, i kom pas dikon 8 vjetë, e di që i kom qajt atëhere. 8 vjetë? 8 vjetë i kom pas. Ka pas guxim në gazetari? Po, më ka ofendu, a është fëmi, apo është kom harru, diçka kështu, në kuptimin që është gru e vogël, e tjera, e tjera, e di që e kom marë ofër zemrës, edhe aty nuk ka ndodhë kur njët me marë diçka ofër zemrës. Po sa qërështë kur e di si bëhen, nga kush bëhen, i di krejt për mensh. E një është do të sept këti biznise. Menoj që që aty njëse dhe fuqia, kur ma nuk talojnë shaj. Qka është e vërtit? Po, qka është e vërtita, kanë provu me dëpërtu të Evali. Evali është tipik fmi i rritu në një kultur tjetër, i cili i merë komplet e ndryshe këto gjana. Edhe më ka ndihmu shumë, do me thonë, se kur dashurohësh, janë ismi marë senet ofër zemrës. Edhe të pengojnë. Prekësh ma shumë. Po u prekëshe ma shumë, po fillojshe me u friksu, mos po ta largojnë, dashnin prej vete, tjera, tjera, mos po thojnë, diçka valjë është imun në këto gjana. Edhe ajo më ka ndihmu shumë. Edhe është imun, edhe më ka ndihmu mu, më ka mu shmend, që nuk gudzon ti mu marë me këto sene, edhe pik. Po besoj që kom pas fatë. Kom pas shumë fat, i kom marë si biznis. E kom pas që atë dopsi kërë